Kam në lidhje të drejtë për drejtë me Skype deputetin Ralf Gjoni. Mi mbrëma, zotë Gjoni. Mi mbrëma, Denis, përshëndetje. Përshëndetje, në fakt, kishit deklaruar që nuk do të votoni këtë ndryshim në kodin penal. Çfarë ndryshoi? Pra, le themi ndërhyrja e presidentit për zbutjen e masave, apo u bindet që ishte lëvizje e duhur e mazhorancës? Unë nuk e kam votuar pro, unë kam votuar kundër kodit penal. Vetëm ju, po le themi pjesa tjetër e opozitës ka votuar pro. Gjo, tani, mund të ketë grupime artificiale që krijohen me urdhër të taulan ballës në parlament, por nuk do të thotë që disa deputet që mund të krijojnë grupe edhe që japin emërtime, votojnë pro qeverisë, siç e kanë zakon të votojnë, që janë opozitë. Kjo s'ka lidhje me ne. Ne kemi thënë këtë qartë asi prej muajsh, që jo të gjithë atje janë në shpirtin e opozitës që kemi disa prej nesh, kështu që nuk mund marr përgjegjësi për mënyrën individuale që voton secili deputet. Pse votuat kundër, zoti Gjoni? Sepse kodi penal nuk është si një recetë për të bërë karamelezana. Kur flasim për kodin penal, është mbi ligjin dhe poshtë kushtetutës. Do të thotë që është një nga ligjet më të rëndësishme të një republike, dhe kodi penal nuk mund të amendohet me procedur të përshpejtuar, me procedura dhe amendamente të paraqitura vjedhurazi dhe në mënyrë timzare dhe dashakeqe, dhe të fshet nga mazhoranca, e cila, themi të drejtën për hir të vërtetës, i ka qef këto mënyrat tinzare dhe vjedhurazi se si paraqet nismat e saj. Dhe sot ishte rasti i traditës vjetër socialiste për t'i paraqitur nismat në minutë fundit dhe për t'i kaluar. Kodi penal nuk mund ta amendohet me 10 ditë prezantim të një nisme, së pari ajo nisme ishte shkruar keq juridikisht, pra kishte nota shumë të theksuar atë një diletantizmi juridik në mënyrën se si ishte shkruar, prandaj dhe ngjalli shumë debate të mëdha në opinionin publik me shoqërisë civile, po edhe nga ne si opozitar, dhe patjetër prandaj u ndryshua edhe rrugës, prandaj pati edhe një ndërhyrje nga presidenti sot, që në fakt nuk e kuptova se si erdhi, ishte e papritur. U votua në atë formë që u votua. Unë mendoj që do të ishte më jo, e udhës. Jo, zotë Gjoni, duhet pyes pak, sepse edhe kjo është e pa precedent. Unë nuk kisha parë në njerë që presidenti qonë amendamente dhe kalonë. Jo, ndoshta tashmë jemi në periudhën e dashurisë së re, Rama Meta sërish, po qëfar është normale kjo proceduralisht apo jo? Mund të bëj presidenti amendamente? Atjetër që nuk është normale, se presidenti nuk është deputet që të bëj amendimet minutës fundit. Unë mendoj që presidenti ka shprehur disa mendime dhe ishte më tepër një mënyrë për të ringrohur marrëdhëniet me Edi Ramën. Tani ne e dim që marrëdhënia Rama Meta është një marrëdhënie vjetër, besojnë studion tuaj, e kam thënë kohën e fundit, herën e fundit që kam qenë tek ju, që marrëdhënia Rama Meta është një marrëdhënie e vjetër mes dy shokëve socialistë, të cilët herë duhen, herë urrehen. Me sa duket, periudha e urrëties po vjen drejt fundit dhe po fillon një periudhë e përkohshme dashurie. Po ky nuk është halli shqiptarëve. Po thonë dashuri në kohën e koronavirusit. Po, dashuri në kohën e kolerës. Por problemi është se murtaja nuk është koronavirusi. Murtaja dhe kolera e vërtet është korrupsioni masiv prej të cilit prej tre dekadave shqiptarët sot janë jo vetëm të varfër, por mbas koronavirusit do e kuptojnë qartazi se sa të vjedhur janë. Po, se them këtë, sepse kriza e koronavirusit nuk është një krizë shëndetësore. Duhet ta kuptojmë këtë dhe koha do e tregoj. Unë shpresoj që mos ta kem gabime, shpresoj që mos jetë vërtet një krizë shëndetësore, por numrat, vdekshmëria ka që ullët që po vërehet në Shqipëri, por edhe në vende tjera, po gjithashtu edhe studimet e fundit që po dalin nga disa grupe shkencëtarësh në botë për vdekshmërinë tepër të ulët në raport me popullsitë totale të vendeve të caktuara, tregon që tragjedia e vërtet këtu nuk është shëndetësore, por do të jetë ekonomike. Dhe për të shmangur dhe për të tërhequr vëmendjen nga katrahura ekonomike ku po shkon ky vend, kryeministri shpiku një artificë që e quajti kodi penal, amendime, nxori pranga dhe tha on do ju fusë në burg, vetëm për të tërhequr vëmendjen. Tani, çfarë po ndodh? Qytetarët
unë nuk kam nevojë t'ia them, t'ia kujtoj. Qytetarët e dinë shumë mirë që kjo ekonomi në Shqipëri është totalisht e papërgatitur për të përballur me krizat të tilla si një krizë epidemike e koronavirusit. Po, zoti Gjonit, lutem vetëm thjesht pak të doja të lajmëroj pak regjin, të bëjmë një lidhje edhe me Sajmir Vishajn, i cili është ekspert dhe e njeh shumë mirë kodin për të parë nëse janë apo jo ndërhyrje të siç ju thoni, por para se të shkojmë dhe besoj mund të themi 2-3 mendime rreth kodit, doja të më sqaroni diçka, cili ishte ai sherri juaj, pse ai sherri juaj me deputetët socialiste, se realisht unë nuk e kuptova çfarë ndodhi. Ata asunë se kuptova fare, nuk bëra sherë, se nuk bëj sherë. Unë shpreha qëndrimin tim për procedurë që në fillim seancës, për mënyrën se si ishte prezentuar kjo nisëm, sepse unë besoj që zonja Bode, me gjithë respektin që kam për zonjën e nderuar, deputete, nuk i takon të asaj që të prezenton të një amendim të tilë në minutë fundit pa u konsultuar më parë me institucionet përkatëse. Ndryshimet në kodin penal vinë nga Ministria Përgjegjëse, që është Ministria e Brendshme, konsultohen gjërë me muaj para se të kalojnë parlament. Nuk ndryshohet kodi penal në mënyrë kaq diletante, si që e bëri Partia Socialiste. Gratë deputete u irrituan sepse unë thash që zonja Bode është keq përdorur, dhe i qëndroj keq përdorur. Unë kërkova ndjes nëse fjala ime që përdora u keq kuptua nga zonja Bode, por unë keq përdorimin e kisha në kuptimin politik, në sensin politik. Pra, një zonjë nderuar mjeke është keq përdorur pa pasur dieni për mënyrën juridike të shkruarit të amendamenteve të kodit penal, për t'i futur, pra është përdorur emri i saj për të futur. Duket qartë që këto ndryshime, këto amendamente ishin shkruar në një tjetër zyrë, janë dhënë zonjës Bode, janë futur, i është futur emri i saj për ta paraqitur si nisim deputete. Zoti Gjoni, një sekondë. Mënyra e duhur për ta bërë delis. Po, në fakt të njëjtën gjë ka thënë dhe zoti Sajmir Vishaj në raport me deputeten pikërisht që ju përmendi javën e kaluar, e cila sipas zotit Vishaj nuk është ekspert dhe nuk është ligjvënëse që njeh ligjet. Zoti Vishaj, mi mbrëma njerë dhe doja të pyesja, jeni bindur sërish edhe këtë javë që ndryshimet ishin të nxituar dhe të panevojshme si që thati e në kaluar? Mi mbrëma, rëndësi ka që brënda një arë këtë kohorë prej një javë që ne ishim bashkë në bashkë bisedim, ky projekt ligje u menaxhua nga gjithë subjektet apo nga palët e interesuar shoqëria civile, të cilët dhanë menjëherë mendimet tona pranë komisionit të ligjeve, mbase ishte edhe shtunë e diel, të cilët arritëm të ndryshojmë diçka. Megjithatë, çdo lloj norme juridike apo ligj i bën me shpejtësi, asnjëherë nuk ka vlera pozitive. Në qovë se një projekt ligj nuk kalon në përmjet Ministrisë së Drejtësisë apo Drejtorisë së Kodifikimit, gjithmonë ka trajta emocionale, aq më tepër të bën nga njerëzit profesionistë, por ju desh shoqëritë civile edhe shoqatës avokatëve penalistë që ne të punonim të shtunë të djetë të nisin propozimet tona të cilat besoj se janë marrë parasysh. Me gjitha të... Pra jeni kënaqur me ndryshimet e fundit? Ne asnjë nuk jemi të kënaqur për ligjet të organike apo materiale që të ndryshojmë brenda javës. Po. Ne gjithmonë kemi sugjerime tona, nuk mundet të jemi të kënaqur, edhe pse ka vakum njerëzor, vakum ligjor. Ajo që neve fituam është që këto vepra penale ose ndryshimet në kodin penal nuk u përfshin të gjitha në kapitullin e autoritetit shtetëror, por ishim të bindur që kishim të bëjmë me mbrojtjen e shëndetit dhe jetës së personave. Prandaj me të drejtë një pjesë, edhe pse nuk jemi dakord me të dy propozimet, ku një propozim joni kaloi që kishte të bënte me vepra penale që mbrojnë shëndetin dhe jetën e personit, ndërsa vepra penale tjetër mos zbatim urdhit, kjo është mos bindje, është tjetër gjë. Ne përsëri e kundërshtojmë, sepse të dyja dispozitat e kodit penal duhet të hynin në kapitull që mbrojnë jetën dhe shëndetin e personit. Zoti Gjoni, ju nuk jeni dakord për mënyrën e procedimit apo nuk jeni dakord për thelbin e ndryshimit? Denis, ka dy aspekte, jam shumë dakord me zotin Vishaj. Ka dy aspekte kjo punë. E para është juridike, e dyta është politike. Juve, më lejoni të korrigjoj pak, zonja Bode vërtet mund mos jetë eksperte juridike, por nuk është se të ashtu quajturit jurist që janë deputet sot e kanë ndritur, sepse ne kemi një ligj që quhet Ligji për parandalimin dhe luftimin e infeksioneve dhe smundjeve infektive, i cili është kaluar në 2016. Tani, këta ekspert, super ekspert juridik që na qënë kërkan deputet Partisë Socialiste, në qovë se do dinin ABC-n e jurisprudences, do e kuptonin me njëherë që
Në momentin që u kaluaj një ligj i tillë, duheshin reflektuar të gjitha ndryshimet e nevojshme edhe në kodin penal, gjë që nuk është bërë. Pra ka shkar, edhe e kanë pranuar edhe vetë edhe gjatë mbledhjes së komisionit të ligjeve. Kjo është ana juridike dhe zonja Bode ka të drejtë që të paraqesë një amendament sepse ka edhe staf, ka edhe këshilltar në kuvend që mund të përgatisin ligjet, por mënyra se si u bë, shpejtësia me cilën u fut në procedurë, lidhja false që u bë me dy amendamentet e mëparshme të janarit të zonjës Gjermeni dhe zonjës Bushka, që në fakt ishin amendamentet kodit penal për dhunën në familje, nuk ishin lidhje fare me këtë amendament. Dhe sot u prezantua në seancë që ky amendament ishte i lidhur me amendamentet e janarit dhe nuk është minutë fundit. Pra u gënyë në mënyrë flagrante në seancën plenare nga disa përfaqësues të majorancës. Nga ana tjetër, nuk ishte lënë mjaftueshëm kohë as grupeve të interesit dhe as shoqërisë civile që të shqyrtonte ato, dhe për më tepër nuk ishte lënë kohë opozitës në parlament. Sepse ne nuk kemi patur mundësi as të kontribuojmë, as të ofrojmë mendimet tona, edhe kur i ofruam në mbledhjen e fundit të komisionit të ligjeve, as nuk u mor asnjë gjë parasysh, vetëm dëgjoja ulësi marrjes që uloriste sekretari i komisionit për të mbyllur mikrofonin kur unë shpreha në një qëndrim kundër majorancës. Ky është aspekti juridik. Nga ana tjetër, aspekti politik i këtyre ndryshimeve të kodit penal lidhet me fabulën. Fabula e Edi Ramës sot është nga që nuk mundet të ofrojë një alternativë exiti nga kriza e koronës dhe nuk mundet të ofrojë një alternativë financiare dhe qartësi financiare për të garantuar rrogat e të gjithë punonjësve në sektorin privat, hap një vatër fabule diku atje larg që e quajnë kodi penal, unë do ju fus në burg. Juve në qofë se dilni dhe thyeni ligjet e karantinës, unë do juve prangat e tjera tjera për të trëmbur popullsin. Dhe ky quhet projekti i frikës. Okay. Dhe unë këtu e kam problemin më të madh tek projekti i frikës e Edi Ramës, sepse, Denis, më lejo, e kam theksuar edhe sot në... Po, jo do të pyes pak më vonë politikisht, po të mbedemi pak okay, tek çështja juridike. Tek çështja juridike atëre, zoti Vishaj besoi, unë nuk kam diskutuar me zotin Vishaj për këtë punë, fatkesisht, do ishte udhës që ne të kishim folur gjithë bashkarisht dhe të kishim pas mjaftueshëm kohë që ta diskutonim këtë punë bashkarisht dhe të jepnim edhe kontributin ton, po zoti Vishaj besoi do jetë dakord që mënyra e të shkruarit të draftit të parë të amendimit ishte skandaloze, diletante, infantile, e papranueshme për një jurist, student që pretendon të hyjë në magjistraturë, jo më një jurist që e ka kaluar magjistraturën. Po, zoti Vishaj? Atëherë mund ta transmetosh opinionin tim. Po ju e keni thënë javën e kaluar në fakt, por çfarë ndryshoi? Unë nuk e di se kush e kishte hartuar, por që thashë në fillim që nuk ishte hartuar nga ekspert ose nga jurist. Sepse që në momentet e para dalohesh shumë lehtë që ishe hedhur poshtë derës në ndonjë deputetit që mund të arrinte këtë punë. Megjithatë, shmangja e Ministrisë së Drejtësisë nga projekt ligjet për mua përsëri është një pikë pyetje e madhe. Duhet që çdo projekt ligj, pavarësisht propozimit që është drejt kushtetuese e çdo deputeti, duhet të kalojë nga Ministria e Drejtësisë dhe nga Drejtoria e Kodifikimit. Pse themi Drejtoria e Kodifikimit? Sepse është kjo drejtori e cila ka ekspert në fushën institucionale, kushtet të shmërisë dhe në raport me vendimet e gjykatës kushtetuese ose gjykatës evropiane apo Strasburgut i unifikon qëndrimet dhe del me një propozim, të cilët kur merret në komisionin e ligjeve detyrimisht ata do të shikojnë një raport të ekspertëve, jo të vënë bashkarisht 20 mendime apo propozime dhe brenda natës kalojnë në parlament. Dhe parlamenti nuk është parti. Zoti Vishaj, dua t'ju bëj një pyetje pak ngacmuese. Nuk kaloi kësaj radhe ndryshimi nga zyra e Ministrisë së Drejtësisë, po me sa duket ka kaluar nga zyra e presidencës. Si, keni parë ndonjëherë më parë ju që presidenti të ndryhyjë me amendamente? Çfarë do thotë kjo? Unë mendoj që edhe presidenti ka këshilltar shumë të mirë juridik, të cilët unë i përshëndes dhe gjithmonë bashkëpunojmë dhe bashkëmendojmë pikpamjet tona, por në këtë moment është pa nxitim. Është pa nxitim. Mënyra e përdorimit të institucionit kushtetues si është presidenca, nuk është presidenti emri individual, por është presidenca i cili shprehet më pas me dekretimin e ligjit. Kështu i bie të kemi konflikt interesi. Mendimi paraprakisht, përsëri vazhdojmë në shkelje sepse nuk jemi në shtetin e së drejtës sot. Ne duhet ta pranojmë, jemi një shtet
jemi në një kohë anormale. Por që unë do të isha i qetë shpirtërisht, jam shumë i sinqert për të që po i them, që në këtë dy ndryshime të kodit penal për sa i përket epidemive apo karantinës, duhet ishte ndonë mendime edhe nga mjekët. Sepse mendimi mjekëve janë në cilësinë eksperte. Nuk mundet as policia, as prokuroria apo gjykata të zbatojnë këtë ligj nëse eksperti që në fund fare është mjeku i cili do të thotë është prapës i virusit apo jo. Dhe së dyti, kam rezervat e mia në lidhje me projektligjin në mënyrë të shpejtë të dhunës në familje. Pavarësisht se jetojmë në një kohë të dhunës verbale, fizike, psikike, por që nuk ishte momenti për të kaluar një ligj i tillë aq më tepër diskriminues për subjektin mashkull. Nuk mund të dënosh vetëm meshkuj si pasojë dhunës në familje, nga gratë të thosh bashorti, dashuri etj., ndërkohë që kemi shumë raste ku dhe meshkut janë viktimë e dhunës së gratë. Që thot, zoti Vishaj, në raste do kishim gjykatë kushtetuese, këto dy ndryshime do ishin në pikpyetje të madhe. Edhe njëherë, mënyra e ribërjes të një propozimi nga njërës jo ekspert në mënyrë emocionale, gjithmonë neve do në sjellë dështim. Dështim, sepse janë ligje organike që kërkojnë 2 të tretat e votave në parlament, dhe asë një nuk do nëzitim brënda 5 dite. Situatën e jashtë zakonshme, ne mund të përmbajemi në aktet normative, që edhe kushtetuta është pre, por jos kurse si në ligje që cilat kërkojnë 2 të tretat, aqë më temër mendimin e eksperte. Në rrasë konkret, kjo ligjë duhet ishe shqyrtuar dhe analizuar me të gjithë ekspertët, qoftë juridik, po për mendimin tim dhe ekspertët mjek, të cilët çdo ditë na japin këshilla dhe aq më tepër që njerëzit po ndërgjegjësojnë sot, që të arrish të ngrësh një normë juridike në trajtin e ligjit, do të thosh detyrosh ku shumica nuk të bindet. Sot kemi një raport shumë të drejtë midis qytetarit dhe vendime apo akteve normativ, si nga këshilli i ministrave apo udhëzimet urdhra që nxjerr ministri i shëndetësisë, që sot ka marrë trajtin e një parlamenti, nëpërmjet urdhrave dhe udhëzimeve. Dhe mua më vjen shumë mirë që qytetarët shqiptarë sot janë ndërgjegjësuar dhe masë një ligj që është formë detyrimit për të zbatuar një rregull sjellje, është e panevojshme sepse njerëzit po ndërgjegjësohen dhe ajo pakic ose ajo numri i minimizuar, nuk mundemi neve të përdorim fjalën burg kur njerëzit janë stresuar. Kemi afro 40 ditë ku duhet të kthejmë buzëqeshjen këtyre qytetarëve dhe jo t'i trëmim me prangat. Kjo nuk është burgu, atë më tepër që sot nga ka dal një punojës të administratat të burgu 313, që është për të luritur. Këto janë masat të cilën ne duhet të marim, jotë për të rimbushu në mënyrë artificiale burgjet, qëtë me pensionist ose me njerës të cilën nuk ka rrezikshmëri të madhe shoqërore. Jemi në një moment ndërgjegjësimi dhe në kësaj duhet të... Më shumë. Zoti Gjoni, të kthejmë pak të ajo që ju e ngritët si shqetësim tuaj personal, skenari i frikës, kryeministit Rama, çdo të thotë ky skenar, cili është ky skenar? Denis, qeverit, dhe ky është një moment shumë i mirë që të gjithë qytetarët, jo vetëm Shqipëri, por anë mban botës, kanë filluar të reflektojnë rreth rolit të qeverive të tyre. Në këto momente ne kuptojmë pse duhet një qeveri. Qeveria pse duhet? Duhet sepse ofron siguri fizike dhe siguri financiare. Pra, kushte normale për të punuar, për të fituar jetesën, për të bërë më i pasur, për të pasur mirëqenien, gjithashtu edhe rendin e sigurisë fizike. Kuptohet duke respektuar edhe standardet ndërkombëtare të drejtave të njeriut. Tani, nëse një qeveri nuk është e aftë që të ofrojë siguri financiare, fillon dhe vendosen pikpyetje mbi aftësinë e kësaj qeverie për të ofruar dhe për të garantuar rend në vend. Tani, ky është një problem i përbashkët të gjitha vendeve në zhvillim. Nuk është problem shumë i madh për demokracitë e zhvilluara si Franca, Britania, Gjermania apo Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por është një problem shumë i madh dhe një sfidë shumë e madhe për vende si Shqipëria që kanë një demokraci hibride, që nuk kanë institucionet forta dhe mbi të gjitha kanë një sistem drejtësie të jetë të korruptuar dhe në këto kushte aktuale që ne po flasim sot, ne kemi një sistem drejtësie totalisht të cunguar dhe plot mangësi me institucione ku nuk kemi gjykatë kushtetuese të lartë, vetingu, gjyqtar, mangësi tjera tjera. Kjo do të thotë që ti si qytetar nuk arrin dot që të sigurosh të drejtat e tua dhe të garantosh një mirëqenie normale gjatë një kohë krize në momentin që ti nuk e sfidon dot qeverinë tënde përballë institucioneve të drejtësisë. Që do të thotë, qeveria do të jetë detyruar që të ruajë rendin.
Po si do e ruaj rendin, nëse qytetarët mbas një muaj ose dy muaj do kenë humbur punën, nuk kanë sigurime shoqërore, nuk paguhen nga punonjësit e tyre, shteti nuk u jep ose nuk ju garanton një minimum të rrogave, fillon një acarim shoqëror. Dhe për t'i paraprirë kësaj, nda edhe unë kam shprehur sot shqetësimin tim dhe i kam bërthyer kolegëve të mazhorancës që të fillojnë të reflektojnë dhe ta kuptojnë se ku po e çojnë vendin. Pse e them këtë? Sepse nëse njerëzit do fillojnë do vuajnë për bukën e gojës, nëse paratë do mungojnë, nëse vendet e punës do nuk do rikthehen, dhe do jetë shumë e vështirë. Duhet të jemi konscient me dhjetra, me qindra qytetarë do humbasin vendin e punës dhe do duhen muaj për t'u rikthyer në situatën aktuale okay. Mos vite. Tani, çfarë ndodh? Qeveria do jetë detyruar që të ruaj rendin. Dhe çfarë bën? A mendon kodin penal, duke hapur vatra të reja PR-i dhe tymnaja diku atje, larg për të tërhequr vëmendjen e qytetarëve. Pra ju po thoni që është në këto momente, është më tepër në këto momente PR ka detyrim, sesa një masë decizive. Po patjetër, më pse ju pra mendoni, ju... po pse e ha njëri këto nuk do ketë efekt po thoni zoti Gjoni. Ore, po e ha njëri që në këto momente acarimi social kur të gjithëve ju ka hyrë nervi pak psikologjikisht janë të rënduar se janë të bllokuar në shtëpi. Po nga ana tjetër shumë njerëz kanë humbur punën, nuk do kanë lekë të paguajnë qiratë, kredit dhe të mbyllin muajin dhe të vënë ushqimin në tavolinën e fëmijëve të tyre, mendon se do kanë frikë njerëzit nga policia e Edi Ramës për të dalë rrugë, për të kërkuar punë ose për të blerë ushqime, jenin vetë, ne na duhet një strategji e qartë burgu, nga qeveria. Zotë Gjoni, rezikojnë burgu nëse përplasën e policinë. Më ke për ta parë sa do e rezikojnë burgun, ja këtu do jemi, por problemi është i tillë, Denis. Po? Qeveria në këto momente duhet me një herë, pa humbur kohë, që të prezentoj një strategji të qartë exiti dhe një strategji të mirëfill financiare dhe të bëj bilancin e legve. Jo të nëndzirin edhe Benametan atje si Jezu Krishti që na shpëton në kohë tërmetesh edhe në kohë fatkesish epidemike. Sot e pat, e kishe vënë Bena Metan atje për para dhe Anila Denajn, Ministrën e Financës, e kishe futur në loshë. Ore, një minutë, populli shqiptar do di sot, a ka një Ministrë Financës këtë vënd? A ka një strategji financiare kjo qeveria, apo vetëm pranga? Okay. A ka lek qeveria që të menagjoj pagesat minimale të rrogave të sektorit Gjoni. Privat? Okay, apo jo? Se jemi në limitet, do doja të falenderoj shumë, do doja të jepja fjallën dhe zotit Vishaj për ta mbyllur. Zoti Vishaj, ju trëm ky skenari zotit Gjoni apo ju gjykoni që nuk do shkojmë këtu? Këtu ndaj me zotin Gjoni, me gjithë respektin profesional, etik dhe qytetar dhe intelektuar që manifeston, ai flet në mënyrë politike, unë flas në mënyrë profesionale, këtu rrugët tona ndajnë, por ajo që ne bashkohemi në një pikë sot është që çdo ligj, material i propozuar në mënyrë emergjente, brenda arkut kohor të një javë, gjithmonë emocional dhe i gabuar. Ne sot duhet mendojmë për kthimin në normalitet, për të vazhduar këtë ndërgjegjësim të cilën për herë të parë shqiptarët kanë arritur të kenë një raport dhe një rregull sjellje përballë çdo akti normativ, është e parë dhe kjo duhet përshëndetur. A është merit e qeverisë, a është merit e qytetarëve? Unë mendoj që është merit e ndërgjegjësimit dhe të qytetarëve, pastaj mënyra e të bërit politik ose një ligj që ka një datë lindje apo një datë vdekje, unë mendoj që këto ligje që miratojnë në mënyrë të shpejtë do të kenë më parë datë vdekje se datë lindje. Zoti Vishaj, dhe i pyet fundit, kjo dashuria e fundit politike e Rama Meta, mendoni që do të na bëjë me gjykatë kushtetuese më në fund? Ne aktualisht kemi një gjykatë kushtetuese të paktën në dhomën. Të plotë, funksionale. Në këto momente nuk ka lloj dashurisë sa ka respektimi institucional kushtetues. Unë mendoj që mënyra komunikimit më në fund institucional është një diell për shqiptarët, sepse deri më sot institucionet janë përfshirë nga emrat individual, sot institucionet mendoj që po i paraprin çdo lloj veprimi ose hapi kushtetues. Unë mendoj që në momentin që dhe presidenti i Republikës ka ndryrë ose pjesëmarrja e kryeministrit në mbledhjet e Këshillit të Sigurisë ose i opozitës është një augur i mirë. Dhe që shqiptarët ka ardhur ora për të buqëshur, pavarësisht politikës ose varfërisë. Është e vërtetë dhe jemi ndërgjegjshëm që jemi popull varfër, por që ky popull ka nevojë që të ndërgjegjësohet dhe ky popull ka nevojë pa pak diell. Dhe ky diell më duket se po vjen dal ngadalë. Që të mësojmë me rregullat të reja loja. Faleminderit zoti Vishaj, kënaqësi si përherë në lidhjet që ne kemi. Besoj do kemi mundësi të diskutojmë edhe në ditën e vijim. Nuk e di e kam zoti Gjoni?
Zotë Gjoni, ju kur do mblidhe në një parlament, muajnë tjetër apo në qeshora, kur e keni? Jo, vazhdojmë, vazhdojmë, me sa jam në djeni, në javët në vazhdim kemi përsëri mbledhjet, biles me që ma përmënde Denis, ka qenë e turpshme, kam shkruar edhe sot në seancë, që për një muaj gjysëm parlamenti nuk është mbledhur, sepse ka rënë cilësia e llogari kërkimit dhe llogari dhënjes. Nuk mundet një vend si Shqipëria që të marri masa të tilla nga Surreli pa mbledhur parlamentin. Okay. Në mes të krizës, Italia e ka pasur parlamentin dhe kryeministri Conte ka qenë duke dhënë llogari në parlament çdo javë, nëse e mbani mend. Ta diskutojmë një herë tjetër sepse na ka mbaruar dhe minutazhi. Vetëm një fjalë. Shumë shkurt, shumë shkurt. Një falënderim shumë të madh për gjithë qytetarët shqiptar që në gjykimin tim kanë gjatë këtyre javëve shumë të vështira për gjithë familjet tona, kanë qenë model i bindjes, pavarësisht disa dyndjeve në fashat e orareve, për cilat fajin e ka Edi Rama, kanë qenë model i qytetarisë dhe i bindjes ndaj rregullave të qeverisë. Dhe dua t'i falenderoj për qytetarinë që kanë treguar. Faleminderit zoti Gjoni, faleminderit zoti Vishaj. Ne ndërkohë shkojmë pa humbur kohën në hapësirë publicitare, më pas do të rikthehemi me të tjerë personazhe, do të flasim pak për koronavirusin në botë, sepse ka aty shumë lajme interesante me dy personazhe të reja. Pas pak.